Pas vizitës zyrtare në kryeqytet, presidenti e Kosovës Vjosa Osmani Sadriu ka vizituar edhe qytetin e Tetovës, ku atje u prit nga kryetari komunës e Tetovës Bilal Kasami dhe shumë qytetar tjerë. Presidenti Osmani tha se nga ky qytet ka nisur shumë procese historike për popullin shqiptar, jo vetëm për Maqedoninë e Veriut, por gjithandej. Tetova ka vërtet rëndësi të madhe për historinë tonë të përbashkët. Ka qenë shtëpi e veprimtarve dhe intelektualve të cilët kanë kontribuar jashtëzakonisht shumë në kultivimin e raporteve ndërmjet shqiptarve në Kosovë dhe shqiptarve në Maqedoninë e Veriut. Presidenti e Kosovës së bashku me të parën e Tetovës më pas kanë vazhduar të shëtisin edhe në përqytet, të cilët në qendrën e Tetovës e kanë shijuar edhe nga një kafe dhe të njëjtit kanë vizituar edhe xhaminë e larme. Presidenti Osmani ka mbajtur edhe një fjalim në Universitetin e Tetovës. Tetova si kryeqendre shqiptarëve të Maqedonisë së Veriut ka qenë ajo pika e bashkimit të shqiptarëve në Kosovë dhe në Maqedoni edhe në kuadër të Jugoslavisë kur ne kemi trashëguar dhe kemi pasur të kaluarën tonë të përbashkët, gjitha sfidat të mira dhe të këqijat i kemi ndarë bashkë. Ndërkaq, kryetari i komunës së Tetovës Bilal Kasami, presidentes të Kosovës i ndau çmimin çelës së qytetit të Tetovës, ndërsa e para e shtetit të Kosovës i dhuroi Kasamit hartën e Kosovës të punuar nga gurët e Trepqës. Kasami gjithashtu tha se për Tetovën dhe Tetovarët, Kosova ka pasur gjithmonë një vend të veçantë për lidhjet që kanë pasur historikisht gjithmonë të dy vendet.